Luiz Illi ka mbetur pa pun për para se të hynte në Big Brother VIP Albania e hoqën atë nga puna për arsyen që ai e ka treguar në Big Brother. Luiz i ka treguar historinë e tij të jetës duke treguar se çfarë punësh ka bërë deri më tani pasi të gjithë e njohin vetëm si këngëtar. Përkundrazi, ai ka patur një rezume goxha të gjerë për sa i përket CV-së së tij të punës, duket se ka një punë të larmishme dhe ka punuar shumë për të arritur aty ku është sot. Ai ndër të tjera ka treguar se ka punuar në ambasadë në Paris, ndërkohë gjithashtu ka treguar se ka punuar edhe në Shqipëri si noter, gjë që të cilën ne konstatuam edhe disa kohë më parë se Luizit bënte këtë deklaratë në Big Brother VIP Albania. Por gjithsesi ai ka punuar edhe në Shqipëri me pozicione goxha të mira, të cilat ka treguar përpara se të merrte ftesën në Big Brother VIP Albania. Ai u ka treguar reprorëve të tij dhe ato i kishin dhënë leje, okay, dakord, që mund të shkosh dhe në moment që të vish, pastaj do ta kesh vendin e punës sërish të hapur. Gjë e cila nuk ndodhi, ka treguar Luizi ndër të tjera, sepse 2 apo 3 ditë përpara se unë të bësha pjesë e Big Brother, më marri në telefon nga puna dhe më thonë që ne nuk mundemi dot të të presim, por unë nuk mund të ndryshoja dot asgjë, ka thënë ai, sepse unë e kisha firmosur kontratën me Top Channel. Dhe kështu që unë tashmë mendoj se kam mbetur pa punë për faktin se janë zgjedhje dhe patronazhistët do të jenë pjesë e fushatës dhe kështu që duan një vend pune për të bërë ato që dinë të bëjnë më së miri. Ka treguar dhe njëherë tjetër që tashmë ai është pa një punë stabil.